Të dashur dëgjues të Radio Marisë e Kosovës, në nditë shi i shajt kushtuar shën Nikolës, është një periu dhe veçant për besimtarët katolik, një ullëtim shpirtëror që nësjel afër mbrojtësit, pajtori të dashur të fmive dhe të varfërve, Në këto nënt dit të bekuara, duke filluar nga 27 nëntori deri më 5 djetor, transmitimi me zhve të shenjta për mes Radio Marisë Kosovës nga Kisha në Kabash në orën 16, bëhet një ur e lidhur me të shenjten, duke na qua në një ultim të thel shpirtror. Në nditë që si tradit e shenjt, nësiel një rast të veçant për të theksuar përgatitjen tonë shpirtrore për festën e shën kolitë është një kohë për reflektim, lutje e adhurim dhe lidhje të thella me shëndrinë e këtij shenjti dhe mësimet e tij frymëzuese. Kishan Kabash e kushtuarshën kolit, kryon një ambient të veçant të lutjes dhe reflektimit. Me të shajta që do të transmitohen gjatë këtyre ditve për mes Radio Marisë e Kosovës, sjeli një atmosfer të veçant të shajntris dhe adhurimit, duke na udhëzuar në ecjen pjekurin ton shpirtërore. Në ndi që i kushtuar shëni kolës, Na afton të reflektojmë bi virtytet e ti për kushtimin dhe i fmive dhe dashurin e ti për të varfrit është një kohë ku ne mund të marrim frym nga mësimet e tij dhe ato një jetën të zbatojmë ato në jetën tonë të përditshme. Lutja e Rozarës dhe meshtë e shenjta janë një rrugë veçantë për të bërë lidhje me shenjtrin dhe për të forcuar besimin tonë. Ato na ofrojnë një hapësirë për të drejtuar lutjet tona, për të kërkuar udhëzim dhe forcë shpirtërore nga shënkolli në këtë udhtim të shenjtë. Në këtë periudhë, sikurse besimtarët e kishës së Kabashit, të famullisë së Binçës dhe jo vetëm, mund të gjejmë frymëzim në shembullin e Shën Nikollës i Peshk për të shpërndarë dashurinë dhe mirësinë në jetën tonë dhe në komunitetin tonë, duke reflektuar për mësimet e tij mund të bëjmë angazhime për të ndihmuar të varfrit dhe të sjelim ndryshime pozitive në mjedisin tonë. Në fund të këtyre nëndë ditëve të bekuara, ne mund të ndihimi të pasur me frymzim dhe të përgatitur për të festuar shënkollin në një mënyrë të thellë dhe të përkushtuar. Le të përdorim këtë kohë si një mundësi për rritje shpirtërore dhe lidhje të thella me virtytet e shenjta të shënkollit në nditë që i kushtuar shënkollit në afton të bëhemi më të mirë dhe të ndajmë dashurin dhe mshirën e timet të tjeret. Në të jemi të përkushtuar në këtë dhe më shpirtëror dhe të përqafojmë frimën e fesës e shenjt me zemër të hapur. Falimin deri që jeni pjesë e kësa njëjarje e të shenjt në kishën e kabashit, le të festojmë këtë periut të veçant me respekt dhe nderim ndaj shënkollit mbrojtësit ton të dashur.